javën e kaluar në pamë që Shqipria ka një plan në ekonomi, dhe sot basha zbuloi se Shqipria ka një plan edhe në arsim. Dua të shpegoj shkurtimisht, së bashku me ju, disa nga pikat kryesore të këti plani, duke filluar së pari me dyficimin e bugjetit për arsimin për mërnës ta në nivellet e vëndeve të bashkimit e Europian. Do të trajtojmë me respekt dhe dignitetin e meritua, mësuesi, rritja e pagave me 60% deri në fund të mandatit të parë, duke sjell si më shumë të ardha dhe mirëqenie për 35000 familje të mësuesve dhe edukatorëve në arsimin parauniversitar. Ne kemi parë se sa shumë dhe sa thellë është futur politizimi në arsim. Ne angazhohemi për depolitizim të plotë të tij, jo me një arsim shtetror, por një arsim publik i aksesueshëm nga të gjithë. Jo me portale për propagandë, por standarte dhe transparentës në rekrutimin e mësusve dhe drejtusve të institucioneve arsimore në të gjitha nivellet. Arsimi barabar dhe gjithë përfshirës, jo më një propagandë, një fjalë boshe, një premtim për pambajtu, asë një nëzënës nuk do të lijet pas e diskriminohet. Mishtë e mi, pas 8 vitesh dështimesh, pas 8 vitesh rënimi, të shdo halket e arsimit, është koha të alargojmë Ramën, është koa të ndajmi me të keqe. Ne do të bëjnë ndryshimin e nevojshëm për të cili ka ka shumë nevoj Shqipria. Me krybim njësër lërzim bashën, ne do të bëjmë këtë ndryshim.